Shikojmë këtu, jemi në Savër. Shikoni çik tymin, ne do afrohemi atje lart, shikoni kamionin atje që po shkarkon. Kapi çik kamionin që shkarkon. Jeni në rregull, shikoj çik këtu fillojnë këtu gomat. Na. Ku fillojnë këtu gomat? Këtu është Batërdi, do t'ju shikojmë se si kemi incinerimin, për atë që paguajnë lushnjarët, incinerimin dhe të shikosh gjithë kjo zonë këtu, vetëm hedhin, shikoni çik, keni edhe ti përpara, do t'ju tregojmë ne edhe më përpara. O Bela, o Bashkia, o Karakaç, o të gjithë qa jeni, urdhëroni si digjni mes Lushnjes. Aty i kalun ato të bashkisë Lushnje, po dalë që do të tregojmë, do afrohemi në aty. Hajde, hajde, të shikojmë çik se si është katastrofa e derdhe të gjitha këtu, shiko çik. Shiko çik të zhapka këtu. Derdhe të gjitha këtu këto. Myzeqeja, urdhëro, hajde, hajde, shiko çik këtu, hajde. Hajde, shiko çik, kallam, shiko ku derdhen ato. Po. Si derdhin kamionat, urdhëro. Si si e kemi Lushnjen. O ju që paguni taks gjelbërimi, taks pastrimi, shiko nga ana tjetër. Gjithë o lushnjarë, ju që paguni të gjitha taksat. Shikoni që ju bëjnë, shikoni. Shiko, shiko këtu, shiko. Uturak, WC. Ja urdhëro, këtu të hidhen të gjitha aty, o, o shefe. Kapini këtu, shiko ç'a bëhet, shiko. Vazhdojmë, a? Jemi duke vazhdur. Dakor? Shiko, këtu. Na, Shiko, WC, uturak, gom, papastërti, plera, llum. Shiko, shiko që të batu, shiko. Alo, alo, bashkia, urdhro. Ka një, ka shtet këtu? Ore, ka shtet. Ore, më thoni, ka shtet, që po bëhet, ore? Ore, mes Myzeqesë, që ka kanal, ore, do vaditë perimet tona, atje do hapë bukër. Ore, që po bëhet? A më besoni dot ju? Që kanë Lushnje kështu, që paguni taks pastrimi, taks gjelbërimi, taks ndriçimi. Jo vetëm rrugë drejt s'ka këtu, po shiko që, shiko. Aty poshtë quhet lumi zi. Kalon vadit gjithë tokët e Myzeqesë, shiko. Ja ku ke autostradën. Kryesore. Urdhro. Urdhrore. Pajisje industriale, urdhro. Kape dherat këtu. Shiko si ka lënë. Alo, Batërdia. O, Batërdia. Shiko, ja bashkia i ka kref palmat. Urdhro. Mare, urdhro, që, s'ka problem. Urdhro tani live nga djegjet. Po digjemi live. Po digjemi live. Erdhëm te vatra zjarrit. Shiko që digjen të Speca, domate, drejt, birë. Shiko të gjitha. Shiko atje. Shiko që bëhet tu, shiko. Shiko sa ka ande, vazhdon ande akoma. Telat e tensionit tu që mund të digjen, shiko që bëhet. Shiko se janë dyshekët atje, kush ka nevojë të fle, kolltuqet gjitha, se fë, kut, nuk di që të them. Shiko se, shiko se situata. Ja dhe atje, kemi vatër zjarrit tjetër, po do kundragaz me vajt. Që si janë plerat atje, afro pak ta shikojnë njerëzit se atje do kundragaz, po shikoj dhe kapulet e plerat dhe në kthesë e tjerë me radhë, shikoj si është, deri te poshtë dhe atje një vatër tjetër zjarri. Me këto pamje dramatike bëjmë thirrje të gjitha institucioneve. Kush është mjedis, bashki, qeveri, lërni tallë me miletin, mos i merrni lek miletit, hajdeni nga Telekom, Telesum, Teledrejt, Telefir, dhe shikoni se si e keni gjendjen Lushnje, por të gjitha grumbullimet e plehrat, po këtë kemi bërë grumbullim plehrash për shpejtësi.